soltas da tua jasmodiente, soltas de ditelindjen. Ei, Yasmina, what was that? Yasmina, what was student? Sure. Hey, nearest, now Yemi. Can we dance? Since we're shifting, do we have a restaurant there? Did India Yemi feel long pushed? No restaurant. Hey, nearest, na pamunsi po to shkuar din yung super lokal yung mirror, kung mirror din yung super lokal. Okay, krenkosh? Kuchu, gatuan shumir? Jasmina, po mëve se edhe të pamë në pasu në kuatë. Faktisisht nuk i kemi marrë atë tavolina të rrëtë i që janë maj, apo po gjithësisht po më përqe ka përdo. Kam qenë edhe ditë lindjen time para dhe vjetësh. Hej njerës, mua më erdi këtë pjata i me letë që të më gjithë më. E jërë në kemi, Jasmina, gujtë në më tishë. Shumë e bukatë. Hej njerës, kjo është një surprizë shumë e bukur, Jasmina më përuri një tortë, dhe shumë e lezeqme, nuk e prisje në fakt, dhe dhurata këtu. Jasmina, danë këshën. Në musë një të esën. Ja, da ka. Hai. Në të vojës tas. Vi është? Vi jo hajse është? Hej njërës, rikëtemi festës të një mërë dhe funde dhe unë me Jasminë përpresim trejnin i me dhe këshu festë në mbaroj për sot, por do ketë një festë të dytë së shpiti që do e filmoj njësë ti do shihemi. Hej njërës, mi se erdhët në pjesën e dytë festës e ditë lindjes time. Sot ishim për plane për shumë të bukra, si që keni pati pjesa parë që unë mora rastësisht, po më ka pruar terse i bloku që shkruja gjitha gjërat në blok, plane të tjerë, por fatkesisht një nga shoqet e mia doli pozitive dhe deri në momentin e fundit kemi shpresuar sot që ndoshta është negative, por jo, dhe kështu. Gjithsesi, në qoftë se shoh videon, të urojmë shërim sa më të shpejt dhe shëro se do të takojmë sërish. Dua ta festoj ditëlindjen në gocë, ditë apo jo. Edhe gjithsesi njëro sot kanë spontan. Gjë më spontane është që bëra, thash, ok, jemi që jemi, pushime kemi, shkojmë pak e mblidhim në të bonit, se ndryshe ngela pa ditëlindje fare. Edhe kështu, tani po nisem, kam veshur një outfit shumë skandalos, por s'kam që të baj, nuk është se jam shumë në humor të mirë, po gjithsesi. Asë është më plan e kisha bërë për këtë ditëlindjen, por ja, tu që ka drita e mirë. Do ju marrë me vete, e di që përmendoja, po mendoja ndoshta e dona ka... Sorry e përmendoja, ndoshta e gocë që ishte pozitive, ka bërë pak kastile që të kanë zirë një foto që ndoshta do më bënd të surprise këtu në kur do shkojmë, por nuk e besojmë. Iku ka e surprizeve, oho, përti që nga kësyri. Gjithsesi, kur t'je me goca, do ju marrë me vete, shpesoj t'ali në gjë buku, shpesoj të knaqen dhe shpesoj të knaqen goca, po në fundi ditëlindja ime është. Okay.
pjaça bëjnë gocat të përditëlindje. Po vjo, edhe ishin do vjo. Edhe I rrofshin të gocat, rrofshin. Po rrofshin të rrofshin. Ua, si s'më thasë njëri u bashkë një shimit. E një rrës, me qërë t'ja lakësuar, është ditë gjejme, thojnë të mja janë këtu me mua, mi kena po më shikon shtrep. Pajmë të kujem jemi Gjermani, po njëse si e buri. Më përshëndetje me këtë këngë. Që kanë nga kjo mi qëra fjalla? Mi gjena si ishte. Pa mi si ndi këto të katër të këtu. Mi gjena do të pipa ti e të katër të. Pritaj pritë si s'po vjetë këngë. Duam këngë. Dhe kam një amani shot kërë me një një. Amani shot me në kështë. Shmina të me tre kusi bëhet. Amani shot. Sot është dita e 4 dhe unë jam akoma duke festuar ditëlindjen. Kam vënë xhupin kështu sepse po bie shi dhe zoti lak flokët. Se do frynë të bën si e çmendur. Ich mache jetzt ein Video für meine YouTube-Channel. Und du musst einen Filter drauf machen, ja? Also auf die Bilder. Ja? Also wenn du willst. Ja, ja, ich mache so mit Licht. Sonst finde ich die richtig schön. Wie peinlich. Oha, was soll das? Oh Gott. Nein, aber schön, ja. Schön. Danke. Welche immer so soft. Was hast du hier? Ein Geschenk, Schätze. Oha, echt? Ja. Soll ich jetzt oder später? Wie du willst. Borussien Erwin, aber auch zu mir. Guten Appetit, Rabbi. Ich habe auch nicht. Der Buch der Mir. Schön, ne? Sot është data 4 dhe unë kam vendosur të tregoj çfarë dhuratash kam marrë për ditëlindje. E di që e zgjata shumë, por besoj që sot do e postoj dhe videon, sepse e zgjata si shumë. Okej, fillojmë nga dhurata e parë. Këtë më ka dërguar kolegët e punës, më kanë dhuruar, domethënë është një kart, si gjithmonë tipik gjermansh, por që shkojmë të këtën të pjesë, është shumë shumë e bukur, janë shumë shumë fjallit bukra, janë shumë që të japin më shumë si quhet forcë për të vazhduar për parën, për që janë shumë, si çdo vit kam, është 7-a kartolin që marrë nga puna, dhe këto vathët ka ishtë të bukura, janë shumë shumë të bukura, mua më pëlqen shumë në fakt. I doj një pal vathë kështë rëmbullakta dhe i mora shumë shumë falimin derit. Rata e dytë është në datë 15, janë këto thonjt. Dhe më thënë një gocë nuk dinte çfarë të më dhuronte dhe unë atë ditë, një ditë para ditëlindjes doja të bëja thonjt dhe e tha nuk kushton asnjë gjë sepse i kam bërë dhuratë. Janë kaq të mrekullueshëm, i mema 14 ditë dhe nuk duken gjatë, por që o zot i madh, shikoni është një krye vepër, ajo i bën tamam siç është në foto, seriozisht, mua më pëlqen shumë faleminderit Cila. Në qoftë se shef këtë video, besoj që shef se ndryshe. E di veti s'o bëjmë reklam. Okej, një dhuratë tjetër kam marr nga data 18/19 kur festova me gocat e Bonit ditëlindjen, është ky parfumi këtu. A duket? Po. Është nga Genta. Domethënë në fillim nuk është se më pëlqente shumë ky parfum, ja kam bërë dikur dhuratë me gjenës për ditëlindjen dhe thash hecma. Por që në momenti që e kam provuar, që kosa e bukur që është, ishja shumë e bukur, shumë e vogël dhe e fut dhe të çanta, për të luem dhe pak se mos marrë gjohet aman. Njërës, po që në momenti që e kam provuar si erë,
mas dhuratës, do më thëmë, më ka pëlqyer shumë dhe kam 15 ditë që është tuk të thëmë, po kam 15 ditë që lyhem vetëm me këte parfum Alien. Shumë faleminderit Kent. Okej, kjo është një dhuratë shumë e bukur, edhe pse ajo vetë nuk e beson që më ka bërë një dhuratë e bukur, por unë po e them zyrtarisht që është një ndër dhuratat më të bukura që kam marrë. Trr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 r
si bësha ka. Migen, më pëlqen shumë. Ajo ishe në dymëndje, ta kthente apo ta mbante, unë ku e pash, i tash e dua, më len, mos ma kthema. Shikojni njerëz. Kualiteti është super, ndriçon, shkëlqen, nuk të lë shenja, kam 15 ditë prapë që e mbaj, vetëm e mbaj, dhe më thënë një në punë vetëm ku kam kohë të lirë, ku jam e lirë, por që njerëz. Mbushen i mendje migenës që kjo nazë shumë shumë e bukur, pa jo, akoma se beson atë dhe lej. Që t'jam mbush mendje migenës. Për datë 16, kur kam dalu me Jasminën, kam marrë këtë çantën nga Love Moschino, si duhet, Moschino, Moschino, egal. Po që është kjo çanta, për fatin tim të mirë dhe të keq, unë e kam një çantë të tillë, e kam ngjyrë të kuqe, po gjithsesi dy nuk është që bëjnë keq, është një ngjyrë shumë shumë e bukur, panë beige, ose panë me gold, është një kombinim shumë shumë i bukur, më pëlqen shumë. S'di çfarë të them as sepse e di si është nga brenda, e kam një të tillë, por që shumë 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 faleminderit Jas. Okej. Okay. Njerëz, sot para se të bëj këtë video, sot domethën jam takuar me një shoqen time, me Azin. Ajo seriozisht çdo vit më ka befasuar me dhuratat, me idetë asaj, por këtë vit më shumë. Ka dhuruar plot këtë kutin, kutia, mos të flas më herë për paketimin, kutia është super, që do e mbaj aty me kujdes. Rose gold. Okej, ta hapim bashkë, na hapa në fakt, e kam parë, po që nuk i pash gjitha me kujdes. Ta hapim bashkë njerëz. Ka maska për fyrën. Një ide shumë shumë e bukur për dhuratë për ditëlindjen, janë këto gjëra që një kuti plot me gjëra është gjithmonë një gjë mirë. Maska për fyrën ka. Për që ndë i provoj pa tjetër. Ka një labele për buzët. Zbutës për buzët, okej, më shqip. Kjo është një parfum i vogël, dhe më thëmë para disa vitesh e kam pasur këte parfumin dhe është shumë shumë i mirë. Provova dhe tek treni dhe wow, më pëlqeu shumë. Dhe përdor pa tjetër. Janë këto, të thëmë të drejtë mua më kishin mbaruar dhe pa kishe, për të ishë me kapin, por që shumë faleminderit Azi. Azi, okej. Okay. Ja, shumë shumë faleminderit, do i provoj sot, do i përdor sot patjetër, gjë që duhet. Oh, shikoni këto. Faceletat e lagura për fytyrën. Baby. Oh, kjo është shadë që shpresoj mja shadë që do e përdor dot, do janë për vaska. Që e mbush vaskën plot me këshu dhe ka aromë të mirë. Shadës kam vaskë. Edhe kjo një maskë tjetër. Dhe kacat shokolatat vogla, ribo, që dhe i hajë pas videos. Dhe njërës, dhurata më e bukur. Një dhurat tjetër prap nga Azit e këtia. Një çan Valentino. Oh, njërës, e doje një çan të zezë Valentino, seriosisht. Për fatin tim të mirë dhe të keq, e kam dhe një çantë të tillë, po e kam në ngjyrë të kuqe Valentino, po kjo e zeza seriozisht e dashuroj. U dashurova me këtë zezë. Shumë faleminderit. Dhe ah, harrova t'ju them, unë si çdo vit i bëj vetes dhuratë dhe këtë vit kam bërë vetes time dy dhurata, një korse crop. Do ju nxjerr një foto këtu. Që e kam veshur dhe një jaket, nuk quhet jaket, quhet jaket e gjatë lëkure, nuk e di si quhet. Tamam, edhe këtu do e nxjerr këtu një foto si duket, por s'e kam provuar akoma sepse që është shumë ftohtë sot, e kisha planifikuar për ta veshur sot. Por që është shumë ftohtë. Këto janë dy dhuratat e mia që i kam bërë vetes. Vjo të falenderoj shumë, je shumë e mirë, e di, faleminderit. Ja, këto ishin dhuratat që unë mora për ditëlindjen time.
prit, se un kam akoma dhurata për të marrë nga gocët e mysterit. Un do bushem me dhurata, por si fillim në maj, sepse siç e dini gjithë, Dona ishte doli pozitive me korona dhe nuk dilte dot, nuk e festuam dot. Duhet ta festoj këtë fundjavë, po ato janë në dasëm në Shqipëri dhe kështu e kemi lanë në një super, super, super party në maj. Dhe më thënë muajin tjetër. Dhe të bëjmë me dhurata. Do ja tregoj në story të mia të Instagramit. Për ju që gjithë që s'më ndiqni në Instagram, këtu do shkruaj Instagramin tim. Më ndiqni në qoftë se dëshironi. Në qoftë se dëshironi, egal. Dhe kjo njerëz, kjo ishte video e fundit. Jo e fundit. Kjo ishte pjesa e fundit e videos time që e kam filmuar, që po e filmoj tani dhe shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Si njerëz, shumë faleminderit që më ndoqët. Vazhdo shihemi sërish. Muajin tjetër, si njerë në vit bëj un video ime, e dini ju dua shumë.